Mbrëmjen e djeshme është arrestuar në aeroportin e Rinasit Jamar për Maltezi, dhëndri ish kryeministri Sali Berisha, i cili më herët ka mbajtur edhe postin e drejtuesit të departamentit të mjedisit në Partinë Demokratike. Jamar për Maltezi është i dyshuar për pastrim parash dhe korrupsion. Gjykata e posaçme ka vendosur sekuestro të gjitha pasurive të Jamar për Maltezit me vendim të gjykatës së posaçme. Masa siguri është vendosur edhe për Sali Berishën me këtë kërkesë të SPAK. Për Berishën është caktuar masa detyrim paraqitje dhe ndalimi daljes jashtë vendit. Ashtu, me kërkesë të SPAK për të njëjtën çështje, është caktuar edhe masa e sigurisë për biznesmenin Fatmir Bekteshi. Ndërkohë, më herët gjatë mbrëmjes së djeshme, zyra e shtypit të rithemelimit bëri të ditur se kreu Sali Berisha do dalë në një konferencë për mediat në orën 21. Kujtojmë se në nëntor 2020, Aulan Balla në cilësinë e grupit parlamentar të Partisë Socialiste ka kallëzuar Maltezin, ish-ministrin e mbrojtjes Arben Imami, si dhe anëtar të tjerë të Këshillit të Ministrave të qeverisë Berisha 2005-2013 për tjetërsimin e pronës shtetërore të klubit sportiv Partizani. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.